S'ka vete më në banjo, me se ja jep kërkush në cilë me të Po pas s'ka nevoj moj. S'ka kërkush nevoj mi pas të të kajt. Kur të është në gjendje, Arditi që i ka 45 vjet, jo i ka nervat e shkumta, a i jo si ka kërkush hiq. Kur të është në gjendje mi maj. Të lutem kontrolloje E ti mikrofonin. që i ki nervat hala në proces të prodhimit i ki nervat ti. Të të më gjeqe. Ti duhesh, a ti isha duhesh më fundi. Ti se Ti vish të Ti na shta e din 20% në historisë jetës teme. 20. Ti nuk e din 80 edhe 100. Shishi, shumë i ka fol pa lidhje që tash. Jo. Sen s'ka kjo bëj me historinë tonë jo, as kërkun Jo, se unë e di për çka ka mendon kjo. Ti, unë e çore. Edi, unë e di çka ka mendon kjo. Ja ti si ka din. E di, unë jam e ka di di. për çka ka Kjo kjo është unë e shumë e di. nishme, është shumë sentimentale. Edhe Po, për ti. sene që ka kalu një jetë, është shumë e nishme. Po që ato sene kjo se din që e ka bo shumë të fortë. Duhesh me ngu Edin. Qëto sene i ka pos Edi. Prej momenti që e kom që... A di shumë punën në brend? A di sa ty edhe babën të ma pru, unë as babë, unë as babë të më që e kësha ngu fjallën brend. Edi ti e din edhe që sa Hapi si exact që jap kanë bë me. Fol shqip. Po s'po di qysh me shqiptu. Unë që s'di sot kom thonë se s'po du mo. Edhe unë kom thonë se du Shpreho, mo. shpreho, Edhe unë kom thonë, po du me dalë për shtëpisë. Edhe unë Krejt kom kam thonë. thonë. Ti po mendon se s'ka Edhe thonë unë kom kërkush, ha? thonë, jam shku dhëmë të rrëfimeve, kom thonë, po du me dalë për shtëpisë. Jam shku Seriozisht? kom thonë, jam Unë shku mendoj kom që jam e thonë, vetëm, jo diçka. jo, Kujdes mikrofonin. ha? Apo vërtetohesh? Jam shku kom thonë, s'du mo. Nuk du mo. Hajt lene.